So good afternoon. Mirëdita zonja dhe zotrinj dhe mirë se erdhët në këtë sesion të nivelit lartë të Forumit Paqes së Parisit. Unë jam Gilles Grassani dhe jam themelues i Le Grand Continent. Kam shumë kënaqësi që gjendem sot këtu me ju për të moderuar bisedën me Kryeministrin e Republikës së Shqipërisë Edi Rama për diplomacinë në një botë përçar, udhëheqjen rajonale dhe të ardhmen e rendit shumëpalësh. Pra, zoti kryeministër, mirë se erdhët. Natyrisht, nuk keni nevojë për shumë prezantim, por të them pak fakte të shkurtra. Siç e dini, kryeministri Rama është një nga udhëheqësit më me ndikim në kontinentin ton. Ka qenë kryeministër që prej 2013 se sapo ka marrë një mandat të ri në maj. E dyta, që ndoshta pak e dini, është që ai ka studiuar e jetuar në Paris, në Beaux-Arts. Ky është lajmi i rrem. A mund ta shtjellosh pak? Jo, nuk kam studiuar këtu. Erdha me një po themi rezidencë në Cité des Arts, një fellowship, është si SBA dhe Kina. Dy vende janë, por janë ndryshe nga njëri tjetri. Po mund të takohen të flasin. Dhe më së fundi, duke qenë se jemi këtu në Forumin e Paqes Parisit, është e rëndësishme për ne të pranojmë që ju, zoti kryeministër, keni zgjidhur një konflikt afatgjat me rivalin tuaj historik, keni nënshkruaj marrëveshjen e paqes dhe i keni dhënë fund konfliktit Armeni dhe Azerbajxhan. E kishe fjalën për Azerbajxhan Shqipëri, sepse thatë Armeni. Dhe do zemrosh presidentin tënd, jo mua, sepse është përpjekur për kaq shumë kohë, por nuk ja doli. Me këtë, le të hyjmë në bisedën tonë. Pyetja e parë, zoti kryeministër, është si e ndjeni, si e shihni gjithë këtë trazim që po ndodh nga këndvështrimi juaj, çfarë po ndryshon në rendin global? Dëgjoni, unë besoj, e me qëra fjala, unë sapo vi nga Riadi, ku pata nderin të isha i ftuar nga nisma e forumit të investimeve për të ardhmen, FII, në një vend të jashtëzakonshëm, jo për shkak të numrit të pazakontë të njerëzve, 7.000 pjesëmarrës, por fal asaj çfarë përfaqësonin në çështjet globale, sidomos kur bëhet fjalë për biznesin, inovacionin dhe teknologjinë. When you have the possibility to be in kur ke mundësinë të gjendesh në atë pjesë të botës, e kupton që në këtë pjesën tonë të botës ne duhet të bëjmë një dush për ulësie, sepse edhe sot, edhe pse bota po ekspozon tërësisht ujrat që zijnë në marrëdhëniet midis vendeve, të qasjeve përkundrejt gjërave themelore, ne vazhdojmë të mendojmë që ka diçka që nuk shkon me botën. Dhe që është vetëm një moment në kohë, dhe gjërat do të kthehen siç ishin, sepse ne, dhe kur them ne, nuk flas për Shqipërinë, flas për Perëndimin, dhe sidomos për Europën. Mendojmë se kemi legitimitetin moral që na është zbatuar nga ndonjë urdhër hyjnor dhe mundësinë për të gjykuar të tjerët e për të besuar se ne jemi pika e referencës se si duhet jetë bota, dhe kjo është thelbësisht e gabuar. Çfarë do të thotë kjo që është thelbësisht e gabuar? Nuk është efektive, është e gabuar, është krejt e gabuar, nuk është e vërtet. Nuk është e vërtet. Dhe është
një lloj vetë kënaqjeje in my very humble point of që view, sipas mendimit tim mjaft modest, ka nisur të bëhet gjithmonë më i dëmshëm se këndvështrim dhe gjithmonë më pak i dobishëm edhe për atë vetbesimin për cilin kemi nevojë të gjithë. Unë besoj se ajo çfarë ka ndodhur në Shtetet e Bashkuara të Amerikës në krye të këtij viti, dhe po flas për atë që Donald Trumpi e përshkroi si plani preciz i Zotit për ta shpëtuar në mënyrë që të shpëtonte Amerikën. Është, sipas meje, diçka që nëse Zoti kishte vërtet një plan, pjesë e këtij plani ishte edhe të zgjonte Europën. I don't see Europe waking up. Nuk po e shoh Europën të zgjohet. Pse? Të zgjohet në mënyrën siç duhet, ka një zgjim, nëse mund ta quajmë kështu. In a lot of efforts done by the president. Në shumë përpjekje që po bëhen nga presidentja e komisionit, nga udhëheqësit që po përpiqen t'i çojnë gjërat përpara. Pushing so much dhe në këtë shtys shumë të fortë për të ndryshuar qëndrimin në raport me idenë e mbrojtjes. Por, sipas mendimit tim, sërish, kjo është diçka mjaft e fragmentarizuar, është më pak se e mjaftueshme dhe mund të bëhet e rrezikshme në një periudhë fatmesme. Çfarë nuk kupton me e rrezikshme? E rrezikshme në kuptimin që për mua është mjaft shqetësuese që ende sot, edhe pas asaj çfarë ka ndodhur me jashtëkontraktimin e politikës jashtme të Bashkimit Evropian tek Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe me Bashkimin Evropian që ka qëndruar në autopilotin e SBA-s, ende nuk ka një plan europian paqeje. Ka vetëm një qasje binare ndaj një konflikti që ka potencial të jashtëzakonshëm për të degeneruar në diçka katastrofike. Edhe unë nuk po kundërshtoj këtë pjesë, por ndihem shumë i shqetësuar për pjesën që mungon, diplomacinë dhe planifikimin për paqe. Çfarë do të jetë, sido që të duket, por paralelisht me luftimin, pra me bërjen e luftës dhe mbështetjen e Ukrainës dhe me shumë të drejtë, Bashkimi Evropian duhet të ketë planin e vet të paqes dhe duhet të ketë komunikimin e vet të drejtë për drejtë me Rusinë dhe me çdo tjetër që gjendet në mes apo nga ana tjetër. Mendoni që Rusia do paqen? Po nuk ka të bëjë me atë çfarë do Rusia. A donte Hamasi paqe? A do ndonjëherë Hamasi të ketë paqe? Nuk e besoj për një sekond që të jetë vërtet një gjë e tillë. Por nëse duam të luftojmë e të mbijetojmë në emër të asaj çfarë përfaqësojmë, duhet të bëjmë atë që duhet bërë, ka të bëjmë atë çfarë duam ne. Nuk ka të bëjmë atë çfarë duan të tjerët, e ka të bëjë me faktin që ne duhet përpiqemi të bëjmë gjithçka që duam në emër të asaj çfarë përfaqësojmë, edhe me shansin që pala tjetër nuk do të përgjigjet asnjëherë, por duhet bësh atë që duhet bësh. Nuk mund të refuzosh të mendosh për paqen sepse tjetri është kaq i keq sa që mund të mos ta doj. Mund të mos ta doj. Unë nuk e di nëse e do apo jo. Putini e kam fjalën, por di një gjë, që duke bërë atë që po bëjmë, po bëhemi çdo ditë e më pak të rëndësishëm.